në 50% ulje në paketat ekstra 12 mujore në Top Store, satelitor dhe dringo të tërë. Dekoderin e keni duar. Atmosfera që maratona e këngës popullore përcolli në qytetin e Kavajës. Pas mjesmarrjes në disa qytete të Shqipërisë, qyteti i Kavajës ishte ndatesa e radhës. Drejtoria e Kulturës dhe Sporteve e Bashkisë Kavaja pasuroi këtë aktivitet me një panajër, i cili grumbulloi mjaft biznese shqiptare por dhe ato vendase të qytetit. Të sistemuara përreth qendrës së qytetit, këto biznese sollën produktet e tyre për para pjesëmarrësve dhe turistëve të cilët frekuentuan këtë aktivitet. Edhe kryetari i Bashkisë Kavaj, zoti Fisnik Qosja, i cili sipas premtimeve elektorale ka një angazhim të veçantë në zhvillimin e turizmit në zonën e Kavajës, ka përshkuar dhe ndjekur nga afër të gjitha bizneset pjesëmarrëse duke konsumuar edhe diçka nga këto produkte, si edhe ka diskutuar rreth problemeve për të cilat këto biznese kanë nevojë. Gjithashtu vure se pjesëmarrja në këtë panajër ishte mjaft e lartë, për të mos thënë më e lartë aq kur është bërë për herë të parë si event. Ndërkohë, Drita Televizion arriti të marrë një intervistë drejtorit të Kulturës dhe Sporteve pranë Bashkisë Kavaj lidhur me këtë aktivitet. Kemi organizuar sot disa aktivitete njëkohësisht, ku më kryesoret janë maratona e këngës popullore, Këngë Moj, e cila tashmë është bërë traditë në qytet. Gjithashtu kemi organizuar panajirin Kavaja Zemra e Shqipërisë. Ja vlen dhe e meriton të promovohet fuqishëm. Ky është një angazhim edhe i gjithë strategjisë bashkisë për të çuar përpara këtë projekt dhe për të promovuar të gjithë zonën tonë në mënyrë që të tërheqim sa më shumë turistë dhe Kavaja të jetë me të vërtetë epiqendër e promovimit dhe turizmit në Shqipëri dhe jo vetëm. Gjithashtu nga kontakti që patëm dhe me disa biznese u kuptua qartë se pjesëmarrja e tyre në këtë panajër nuk ishte thjesht për të promovuar produktet e tyre për para publikut e turistëve, të cilët kanë qenë të shumtë këtë sezon, por edhe për të kontribuar sado pak në zhvillimin e turizmit në qytetin e Kavajës. Për këtë arsye ne intervistuam kryetaren e Shoqatës së Veshtarisë së Shqipërisë, zotin Fatbart Belba, i cili e pohoi këtë fakt. Përmbush kanari që marr pjesë në këto panajëre, pavarësisht se kanë marr pjesë në panajëre kombëtare dhe ndërkombëtare. Po ti është Kavaja gjithmonë kënaqëri, sepse kjo është veni im, kjo është Kavaja, Kavaja vetëm fest duhet të ketë, sepse meriton, është një qytet që meriton shumë më shumë, sepse është një qytet që është rrethumën me biznese, me agriturizëm, me hoteleri shumë luksoze. Kemi një terren që është i ndërtuar me fjalë me vreshtari e me pemtari dhe plot me fjalë prodhime bujqësore. Të lloj panajërish bën mirë për qytetin ton, edhe për faktin që njerëzit duhet dalin nga rutina e përditshme. Përveç plazhit duhet ketë edhe një dëfrim qytetin ton. Po ky lloj panajëri me këtë lloj atmosfere është krenari dhe kënaqësi që thjesht. Unë shoh shumë njerëz edhe kur festojnë gjithë është mirë për gjithë, më thon festa paçën. Zoti Belba është fituar si disa çmimeve kombëtare dhe ndërkombëtare në fushën e vreshtarisë. Ai pohoi se produktet shqiptare kanë arritur një cilësi mjaft të lartë dhe mjaft konkurruese për tregun ndërkombëtare. Ndërkohë festa vazhdoi deri në orët e vona të mbrëmjes në shoqërinë e disa prej këngëtarëve më të mirë të vendit, të ndjekur nga qindra qytetarë dhe turistë. Atmosfera u ndez me ngjitjen në skenë të grupit të burrave të qytetit të Kavajës, si dhe këngëtares së mirë njohur kavajase Fatma Mema. Maratona Këngë Moj 2023 mbëritin në qytetin e Kavajës. Dhe për këta, ne falenderojmë me shumë mirënjohje bashkinë e qytetit dhe qytetarin e parë të Kavajës, zotin Fisnik Qosja. Faleminderit! Zyrtarisht, e shpall të hapur Maratona Këngë Moj në qytetin e Kavajës për vitin 2023 me grupin e burrave të Kavajës.